Në kryetari e Partisë Demokratike të Kosovës, Lora Cvitaku ka reaguar pas publikimit një artikulli ku thuhet se zëvendës kryeministri e Kosovës dhe ministri e punëve të jashtme Donika Gërvalla ka kërkuar nga Gjermania që ta largojë nga Kosova ambasadorin aktual të Gjermanisë në Kosovë, John Roth, pasi e futën në Kosovë në sanksione, izoluan dhe i cënuan ndjeshëm aleancat me jetike që kemi si shtet. Gjenit e diplomacisë kosovare pas kanë filluar të merren dhe me cilësinë e diplomacisë gjermane, shtoi Cvitaku. Ndërkaq që ish ambasadori e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka theksuar se si shoqëri një pyetje do t'i japin përgjigje. Cvitaku ka pyetur nëse duam Kosovën anëtare të NATO-s dhe BE-s. Nëse përgjigja është po, atëherë urgjentisht duhet ta ndërrojmë timonierin. Nëse përgjigja është jo, atëherë jemi në rregull, vazhdojmë me hapat sigurt drejt izolimit. Varfërisë dhe marrëzisë stojnë në kryetari e PDK-s. Një burim brenda MPJ-s dhe Kosovës dhe një tjetër brenda ambasadës së Gjermanisë në Kosovë kanë bërë të ditur se kërkesa e Gërvallës u bën në vizitën e fundit të saj në Berlin, ku përveç takimit me kryetarin e Komisionit të Punëve të Jashtme të Gjermanisë Michel Roth, pati takim dhe me ministrin e Mbrojtjes së Gjermanisë Boris Pistorius. Para vizitës së Pistorius në Prishtinë, Gërvalla ka shprehur ankesat e saj për Roth dhe punën e tij në Kosovë.